Për shëndetje nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur se për gatit për drek mantia me mish. Mishin edhe kuleçt pra brumin e kom përgatit më parë, arsyeja se është e njëjta recetë që kam postuar pra recetën e pitës ku i thollojna petat me nisheste edhe mbushi me djath. Për atë arsye nuk kam pas nevojë me përsërit dy herë recetën e gjeni në kanalin tim YouTube pra te kuzhina Nerit për brumin. Ju kom të regu që ka na nevojitet krejt, pra mil, mandej 200 ml ujtë ngrat, një vez, një plur për pjekje, për ndryshe peciv, një gotë qajt me vaj, një gotë qajt kos, edhe kryp. Këta janë përbërsi që na nevojitin pra për përgaditjen e brumit, në unën tjetër na nevojitet një sheste për mithullu, masandej pra petat ose koleqt. Këto tek mishi për mbushjen nevojiten 800 gram me mish të viçit ose të lopës, 5 çip, një lugë të mesme kryp, një lugë të mesme me biber të zi, si dhe një lugë të gjellës jo plot me biber të koq plus vaj, ku i ka vërdisim të gjitha. Pra e kemi hazër mishin, i kemi hazër kuleç, tashti i të hullojna si kurse në vedën tjetër, pra nga 3 kuleç një minja duke rendit pra me një shiste. Bismillah, fillojna me përgaditjen e mantijave, një ide që përgaditjen shumë shpejt, edhe të bohën, shkrihen, goj që javlen të i përvani. Pra, bismillah, fillojna përgaditjen. Morën pra edhe kuleçt, si kurse në vidon e parë, ku e kom përgadit pitën me djath, pra nga 3 kuleç i qesim një minja. Duke i qitë pra një sheste për mi. Përgatitën mantijat shumë shpejt edhe shumë të shesh me bohen, sepse më kanë pyt edhe shumë otra. A mundemi edhe mi mbush pra me tjerë përbërës, jo veç me djatë. Për atë arsye e postoj tash. Se si ti përgatit një prop, mantia që të shkrihen bash në gojt të knoqin, dorkun edhe zemën. E të hovoj nga prop, gjithë kulesh të kërëndit nga tre një me një. Ta shfillojna, masi i kemi rendit, pra nga 3 kuleq një me një, fillojna si kurse në recetën e por njejt me i hop pitat, pra 3 kuleq për një herë. Me të hëlluse. Qitën më të vërtet shpejt edhe bohën të për të mira. E kemi hopë pitën, tashti e lyna prap me vaj. 3 kuleç për një herë, pra bojna një pitë. E morën prap, njërën pjesë edhe tjetërën, edhe prap i lyna me vaj. Tashti morën mishin, edhe në mes qesim pra mish të bluar. Edhe këtë recet përgaditjes mantijave, me të vërtet shumë lehtë përgaditet edhe keni me përgadit gjithmonë, bëhen shumë qëshme. Shpërndojna pak mishin, me durë të ashti, imë shtjelim.
si shpe shifni. Qoshet i prejna me thik, dy ond, kështu rënditen pra mantijat për zgjati në tepsi. Se i kemi rendit ashti të gjithë, kules që i kemi të hullu në tepsi, e morrim një thik edhe i ndojna mantijat kështu në formë, si që përshifni. Nuk keni nërvoj me argju ku shembl, kur ju vynë ma shpejt, si kurse mantijat tradicionali, kur i përgaditim rëmbëloke, duke im shtjelor. Kështu i përgaditni ma shpejt, ma letë, si dhe bohën shumë të shëshme. I kemi pre mantijat, si që përshifni, për mi i lyna njëjtë si kurse piten. Një gotë të qajt me vaj, një gotë të qajt me qomsht, si dhe njëtë kuqë të vesë. Mundeni me thonë mantijat nuk lyhen me të kush dves, ashtu e kështu, provani e shefni pra se si dalin, mandej thuni alla mirë, paska pos njeri, kështu që ma mirë, me u bindë edhe, mi provu vetë, ashtu si kurse piten. I përzina mirë për bersit, edhe i lyna mantijat për mi, furën e kemi nëzive parë, i fusë me njëherë pra me u pjek në furën e nëzive. E ljena për mi. Se për fillestarët, se kur për ato që përgatitin në ma gjatë, nuk ka lidhje, ja vlen të provoni. Për fillestarët janë leta, edhe për krejt neve pashtu, plus bohën të shishme. Unë që si kurse tradicionalet, si kurse këto, si kurse tjera loje piteve me mish, par është shumë e lehtë, kja edhe bëhet shumë të shesh me bërë mantijat. Ndoshta mund me thonë, jo nuk janë si kur të furrës, normal edhe unë keni drejt me thonë nuk janë si kur të furrës, a dini pse, sepse të furrës, ja qesin 2-3 gram mish, krejt të brëm tjerat, e këtu kër i përgaditim në shpe, i mushim qësh në danjeve qefi, pra, pa rana qërsojnë anje. Ati është dalimi. Edhe i përgaditim vetë poster mirë me duar tona e dina qka e si. E lyna për mi, pra, gjitha mantijet. I kena ly mantijat për mi me njëherë praj fusi me opjekën në furën e nëzihor si kurse piten. E kemi ik edhe tepsin prej furës, kështu duken mantijat me të vërtet bohen shumë të shishme të reshkta, si që përshipni që të shkrihen në gojë. I kemi pjekë pra për 30 minuta, ashtu si kurse edhe piten me djath, që ja vlenë të i provoni. Kjo ishte receta për sot që disha të ndoj me juve. Faleminderit për përkrahen që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Nerit ju them, miru pofshin.